Po do shiheni se s'keni ça bëni tjetër. Po këtë e di unë mor regjizor, po çfarë do bëjmë, dua të di skenat e ditës si janë. Qetësohu mi Manjër, qetësohu se t'i tregoj unë skenat, unë po mendoja t'ia vinim emrin Step Brother Help Me, ndërsa ti do jesh Step Sister edhe ti do ngecësh te lavatriçja, ndërsa Çimi do vi të treshi nga mbrapa. E kupton vetë ti si vazhdon pastaj. Fiks siç e kisha menduar unë. O Lymi kam për të bërë nesër një skenë si ato aktorët e Hollywoodit, Mia Khalifa, Johnny Sins, Lana Rhoades, Mia Malkova. O Ledio, o Ledio, shif fitimin, shif këtimin, gjen ndryshimin, haa. Shife mi Manjon, shife si bo ai, kur boll ai si flus mërqia e ropën tu i bo si flurs çunave, shife ça do t'i bëj vllai, do shi sa ta qisi çikët pultin nga xhepi dhe shife ça do bëj. Amon mos na qit karin këtu. Pultin mi budallaqe pultin se të ka ngel menja te kari shife këtu do shi si do t'i lagem brekët do t'i shkërllap brek muti. O vllai, o vllait jam, boj çik brekët me sperma aty nga mrapa. Oh, qia mudrën bo, kush ma derdhi këtu ke bytha mu mër çuna, hiqeni mër këtë hiqeni.